15 gushti, dita e shtegtarëve, mblodhi edhe këtë vit në sheshin kryesor të qytetit të Lezhës qindra qytetarë. Për gjatë gjithë muajt gusht, emigrantë, turistë, por edhe qytetarë të Lezhës, shijuan në shoqërinë e njëri tjetrit edhe aktivitetet që bashkia kishte organizuar në nder të tyre, e ndërsa nata kulmore ishte pikërisht 15 gushti, një datë kushtuar emigrantëve, të cilët çdo ditë mungojnë vendit, mungojnë familjes dhe shoqërisë. Shumë mirë, mirë, kënaqen, shumë kënaqen me pushime, jena, Lezha bashkë brava, si këtu, si në plazh, jashtë zakonisht mirë. Këna dalë rregull, shumë kënaqen, shumë kënaqen. Shumë bukur, jena kënaqen, kënaqen, disa herë po, sonda hera parë, jena tepër kënaqen. Ta birës për smarit, me shiju, me djalin, me grun për smarit, qaj ditë sa për ditë, ma mirë s'ka. Erdhëm këtu ngjemi çik muzikë aheng, si jena bo për aheng. Ti thënë, ta kalim ma mirë. Sot është dita e shtektarit, edhe me qenë se është si fest, po e festojmë bashkë me ta dhe na, me sa të kena mundësi. Por, zemër në kanë me veti, ku të shkojmë? Mirë janë gjitha, po ma mirë janë gjitha, ka qenë 3 vjetë rësht metafora mallit me poet shtektarë, që na kanë nërruë me ardhën e tyne, që kanë recetue, që kena botue libra, Edhe kjo feste mirë, sot e lita 5, në ka zgjeru zemrën. Mall do thot dashuri, ata që kanë mall, kanë dhe dashuri pra dheun, për trojet e veta, për miqtë e vetë, për të dashurit e tyre, për të dashurat e tyre, dhe kjo është poezia në fund-fundit. Grupi legendar i muzikës Elita 5 ndezi skenën në sheshin Gjergj Kastriotit. Vitet iki, por në Ndjekem, dashuri, si ti nuk gjeta Në mbite unë, prapa kur theke Më herët në nder të kësaj datë, u mbajten edhe aktivitetet të tjera, si që ishte ndeshja futbolit me emigrantët.